Do të zhvendosim tani më vëmundjen tonë pikërisht nga lindja e mesme për të shkuar drejt Europës lindore. Raportimet se kanë qënë disa qytetarë serbë cilët po luftojnë në Ukrajin, Krasë, Rusis, nuk janë të pakta dhe për gjatë uh, vitit të fundit, sigurisht që kemi parë raportet cilat kanë ardhur edhe nga ndërë komtarët, se Rusia po merë mercenarë serbë për ti përfshira ta në luftën kunder Ukrajinës. Një ndërë më të njurit është pikërisht edhe snajperisti serbë Dejan Beric, i cili është bërë njurë për shkakt mardhenjëve të forta që e ka me Moskën, duhe që një ndërë luftëtarët që ka luftuar kras forcave rusa i që në vitin 2014. Kësë në i perisi cili njët edhe për lidet në ngushta me presidentin rus Vladimir Putin ka bërë kritikat më dhanda i Ministrisë Rusët në mbrojtjes duke thënë se të gjithë ata cilët a i ka marë nga Serbia për të luftuar pikërisht kunder Ukrajinës me forcat ruse janë keqë trajtuar në batalionet ushtarake të Rusis. A i ka të se ushtarët e ti janë torturuar, kanë betur pa ushim dhe pa ujë dhe janë të që të shkojnë në frontin e betejes duke mos pasur armatimet e nevojshme që ju duen. A i ka kërkuar që serbët cilët po luftojnë në Rusin kundër Ukrajinës të jepen kushtë më të mira dhe të përfshinë në batalionet cilat minimalisht kanë armatimet e dura për dalë në frontin e betejes. Dejan Beric, snajperisti serbi cili njët për lidet e forta me Moskën, ka deklaruar gjithashtu se si Degradave që ka marrë nga ushtarët e ti, ata kanë betur edhe pa buk apo pa uj dhe janë detyruar që të blejnë ushqimin nga forcat ruse cilat vazhdimisht vjojnë të pyesin se përse në duhet mercenarët e Serbis për të luftuar pikërisht kundër Ukrajinës.